Në këtë fest të madhërishme të Fitër Bajramit, Superstar Market, ashtu si çdo vit të kaluar, ju është gjendur pranë familjeve në nevojë. Ushqime dhe asortimente të tjera të domosdoshme u shpërndan për familjet me mundësi të pakta ekonomike. Me urimin për ditë të begata, Superstar mori nga ana tjetër edhe falënderimet e këtyre familjeve që jetojnë me të ardhurat të pakta dhe personave me aftësi të kufizuara. Shumë faleminderit për të na keni sjell, gëzuar te Bajrami gjithë bashkë, edhe falenderojmë Starin që na kanë çmuar për këto disa ushqime. Gëzuar festa e Bajrami. Edhe roshim e për këto në Superstar, Supermarket i Star, edhe për shumë vjetë ati, gëzuar. Këto ushqime që na sodhën, neve kemi Bukarejnë, roshim dhe faleminderit shumë të faleminderit shumë që na interesojnë për Bukarejnë. Gëzuar edhe të mëroni sa malet e ju aushtof të më shumë zoti. Gëzuar, paqe, mirësi, begati në familje, në vazhdim. Superstar Market është ndër të vetmet subjekte tregtare në Gjirokastër që në ditë të tilla të shënuara dhe festa të ndryshme mendojnë për këtë shtresë shoqërisë, edhe pse nevojat janë të mëdha. Në Gjirokastër numërohet një numër tepër i lartë i familjeve në nevojë. Shembulli i këtij subjekti tregtar duhet merret edhe nga njësitë e tjera që kanë mundësi të falin.